Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse keni gurë në veshka me këto kura naturale i thoni lamë të mirë. Gurët në veshka janë të pozitime minerale të cilat formohen në organin përkatës katës dhe hidratimi është një nga faktorët më të mëdhenjë kontribues në formimin e gurëve në veshka si do qoftë e këzistojnë mënyra naturale për eliminimin e tyre. Nda a indiq një listë në rekomandimeve të mjekësis alternative për largimin sa më të shpejt të tyre në rast të shfaqes. Uj, ekspertët të rekomandojnë pyrjen e 8 dhe në 12 gotave me uj në dit për të nga formimin e gurëve në veshka. Lëngu i limonit Si pas ekspertëve shëndecor konsumimi i ujtë me lëngu limonit gjithashtu në mëngjes dhe disa orë për para darkës ndihmon në eliminimin e gurëve të depozituar në veshka. Bërziloku Për bërzit e bërziloku të ndihmoj në stabilizimin e nivellit të acidit urik duke vështirësuar kështu formimin e gurëve në veshka. Uthulla e molës, acidin nitrik, pjesë përbërse e uthullës ndihmon në shkryrin e gurëve në veshka. Rekomandimi i mjekësisë populore, naturale, gjithashtu është edhe mbushja e një gotë me uthullë mole dhe ujë dhe konsumohet gjithashtu dyher në ditë për para vakteve për tretjen e gurëve. Gurët në vesh ka njohën ndryshe si nefrolit jasë formohet kur ka një rritje të substancave gurë formueste në urin ose një ullje të vëllimit të urinës. Këto depozita të forta nëse nuk trajtohen në ko, munden që të kërkojnë komplikime si blokimi i traktit urinarë, Kushtu që e ka provuar e dhimbjen që shkaktojnë gurët në veshka e din se sa shqytësime ekstrem dhe dhimbje të mershme është, të hi që shqafe këto masa kristalore të përqëndruara është dhe tyra më e madhe nga sa mundet të imaginohet. Cilat janë simptomat të gurëve në veshka. Me gjithë se dhimbja e fortë është një nga simptomat më të zakonshme të gurëve në veshka shenjat të tjera të cilat rëgojnë, Gurët në veshka përfshin, dhimbje në shpin, barko se në anë, ndjesit djegje ose dhimbje gjatë urinimit. Urinimi shpeshtë dhe urgjent, gjak në urin, ndjenja e zbrazijes jo të plotë të fshikëzës, urin me erë, të përzira dhe të vila, të dridhura dhe ethe. Këto janë ilaqët shtëpijake për të trajtuar gurët në veshka. Zbulimi i hershëm është gjithashtu jetik në trajtimin e gurëve në veshka, pra së të bashku me këshillën e mjeku tuaj, mundet që ju të zgjidhni dhe këto metoda naturale në vazhdim lëng limoni. Limonët janë një nga artikut më të zakonshëm të cilë gjende në guzhina. Shtimi pak lëng limoni në gjdo gotu i ndihmon kundër gurëve në veshka. Limonët gjithashtu përmbajnë citratin e përbër, i cilë e gjithashtu ndihmon në parendalimin e formimit të kalciumit brënda veshkave. Për më te për citratin, ndihmonë gjithashtu në thyrje e gurove më të vejgjel të cilët janë tashmë të pranishëm brënda veshkave dhe kjo gjëmë më pas qonë në kalimin e gurit për mes urinës. U thëllë e molës përmbanë dhe acidi limoni i cilin dihmonë në tretjen e gurëve në veshka. Produkti mundet të ndihmojë gjithashtu në alkalizimin e gjakut dhe rritin e niveleve të acideve në stomak, prandaj parendalone dhe formimin e gurëve shtesë brënda veshkave gjithashtu. Si do që ofësiguroni që të mos konsumoni sasitë të tepërta, të u thullu së molu së gjdo dit pasi duke vepruar në këtë mënyrë kë mund të të qoj në osteoporoz dhe në nivellet të ulta të kaliumit. Njërësit me diabet gjithashtu duhet që të qëndrojnë në lartë u së molës. Pini u i kokosi për të trajtuar gurët në veshka. është një laqë magnitës përsa i përket e leminimit të gurëve që gjende në veshka. Prodhimi urinës të trupit tuaj do të rritet për shkak të ujit të mrekullueshëm të kokosit. Për më tepër, kaliumi në të do të ndihmoj në alkalizimin e urinës acidike dhe për më tepër, ju do të jeni në gjëndje të vendosni ADU në gurë tuaj në veshka dhe do të shpëtoni nga dhimbja. Prandaj, pjenja atë me njëherë, sot buke. Përmbajtja e acidit të urinës që shkaktoj formimin e gurëve në veshka mundet që të ullet nga alkaliniteti i sodës të bukës. Pra ndaj, ajo mundet që të jetë mjaft të dobishme për ju. Pra, ata gurë mundet që të kalojnë për mes të istemi tuaj urinar në qoftës dhe nivele të ullen, përzini pak sot buke në ujtë vakët dhe pjenja të. Lëngë barishte Bari gurit përmban përbërje dhe antioksidant që rrisin prodhimin e urinës dhe lejojnë që gurët në veshka të kalojnë më lehtë duke zvogëluar e reziku në formimit të tyre. Për 3 dit, do të hiqë një gurin nga veshkat, ja i laci popullor që është përdoru para 300 vjetësh. Guri në veshka shkakton në dhimbje e cila shfaqet në pjesën e poshme të stomakot në shpin dhe gjithashtu në ije. Duhet të dini se veç kësaj personi urinon shpesh, urina ka gjithashtu erë të fort dhe ka ndryshuar në gjyrën dhe një kohësisht shkakton të vila. Gurët në veshka janë kristalet të mineraleve të shkryra në urinën tuaj, dhe të cilat zakonisht formohen brënda veshkave të fshikëzës dhe një kohësisht shkaktojnë në dhimbje shumë të fuqishme kur kalojnë në përto. Një rinder i më të sukseshme naturali për këto probleme i cili përdoret më shumë se 300 vjetë është përzirja e vajtë të ullirit dhe lëngu të limonit. E gjitha që ju duhet të bëni është që të përzjeni 0.25 ml lëngë të freskë të limonit të shtrydhër në potë një të nësasi edhe të vaj të ullirit dhe të pini dhe të njomni me pjesën më të madhe të ujt. Përzjeni 2 dhe në 3 herë gjatë ditës dhe i të dal nga veshkat dhe kjo zgjat zakonisht një dhej në tre dit, duhet që të pinit të pak të në Gurët në veshka janë masat të forta kristalinash me forma dhe për të ndryshme, të cilat formohen brënda sti përfaqës të veshkave. Ato zakonisht janë të përbëra nga kalciumi, fosfati dhe një kosti është acidi, urik ose ndrysha acidi, acidik dhe ndryshojnë në përmasa nga 2 mm dhe në 12 mm ju mundet të keni gjithashtu gurë në veshka dhe të mos jeni të vetë dishëm që vuani nga ky problem. Pjesa më e madhe dhe gurëve të vejgjër në veshka kalojnë në përmjetur e terit të ubat të cilat të lidhin veshkat me fshikëzën, ose mundet të kalojnë dhe në fshikës pashkaktuar probleme, Me gjitha të nëse ju kalon një gurë të madhë veshka që do të vjeni në djenje për këtë pasi kjo do të shkaktojmë dhimbje, madhje shpesher ato janë edhe dhimbje therse. Në mënyrë që ju të parendalon një gurët në veshka ju duhet të pini shumuj, njërzit të cilët më parë kanë patur gurë në veshka. Sugjerohet nga ekspertët që të pinë të paktën 3 litra ujë në ditë. Disa llojeve të gurëve mund të parandalohen edhe me shmangje në disa ushqimeve të caktuara. Gjithashtu në ndim mund të jo vide stelino. Stelinoja ndihmon në eliminimin e toksinave të cilat kontribojnë në formimin e gurëve në veshka. Ajo gjithashtu përshpejton nxirjen e toksinave nga trupi. Ne ju rekomandojmë zjerin e një ose më shumë kërcejnëve se në ujtë të pishëm. Lëngun pjeni disa herë gjatë ditës, me gjitha të njërzit të cilët vuajnë nga tensioni i ullët duhet gjithashtu të mos e konsumën këto tonik. Duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvëndësojnë i lachet e përshkruar nga mjeku, para se të provoni këto receta të mjekësis alternative Ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!